Isha presidenti i Republikës, Bujar Nishani, ka vdekur, pak ditë më parë ai u nisë drejtë Gjermanisë për të kuruar sëmundjen autoimune të mëlçisë, të cilën i ia përkeqësoi COVID-19, por nuk ja doli të mbijetoj. Nishani fillimisht mori ndihmë mjekësore në spitalin Shefqet të Ndroqi dhe pas rëndimit të gjendjes shëndetësore u dërgua në Gjermani. Bujar Nishani ishte 58 vjeç dhe ushtroi detyrën e presidentit të Shqipërisë nga 24 korik ku i viti 2012 deri më 24 korek të vitit 2017. Më herët ai kishte mbajtur poste të rëndësishme në qeveri, një ndër të cilave si ministër i mbrëmshëm. Superaksion nga ëmbëltorja Sultan, vetëm 40 cent copa e baklavës. Ëmbëlsohuni dhe dhuroni baklavë të afërmëve tuaj më të dashur. Sultan mendon për ju.